farat e lulediellit dhe të mirat e tyre. Farat e lulediellit janë ndoshta më të njohura nga të gjitha farat ushqimore. Ato mund të hahen të papërpunuara, të pjekura ose për shije të ndryshme gatimesh. Pavarësisht nga kjo, shumë njerëz janë të panjohur me të mirat e të ngrënit të farave të lulediellit. Shkurtimisht po japim vetit e tyre të cilat janë burimi fuqishëm i pasur me vitamina dhe minerale. Një burim i pasur me vitamine. Vitamina E është një komponent thelbësor i ushqyerit tuaj të përditshëm. Ajo është një antioksidant që ndalon përhapjen e radikaleve të lira brenda trupit tuaj, sepse radikalet e lira mund të shkaktojnë dëmtim qelizor. Të paturit e një burimi të vitaminës E nga farat e lulediellit mund të ndihmojë në funksionimin e qarkullimit të gjakut si duhet. Ajo gjithashtu i lejon gjakut të mpikset më lehtë kur trupi ka plagë të jashme dhe ndihmon në procesin e shërimit. Vetit e tjera të farave përfshin një rrezik më të ulët të zhvillimit të sëmundjeve të zemrës dhe diabetit. Fije dietike për tretje. Farat e lulediellit janë një burim i mirë i fijeve dietike. Një mangësi në konsumimin e përditshëm të fibrave çon në një mori probleme shëndetësore. Ndërsa sasia rekomanduar e fibrave është rreth 30 gram në ditë. Shumica e njerëzve nuk arrin të konsumojnë më shumë se 15 gram në ditë. Kjo mund të shkaktojë probleme të tretjes e cila çon në rritjen e toksicitetit brendazorve. Nga ngrënia e farave të lulediellit ju mund të përfitoni një furnizim të fuqishëm të fijeve dietike, për të cilat trupi juaj ka nevojë. Duke bërë këtë mund të zvogloni prekjen nga kanceri si dhe të ulni nivelin e kolesterolit. Proteina, karbohidratet dhe më shumë. Farat e lulediellit ofrojnë një furnizim të proteinave dhe karbohidrateve. Të dyja janë të rëndësishme për ruajtjen e niveleve të energjisë. Farat mund të stimulojnë mëlçinë për lirimin e glikogjenit në gjak, sepse glikogjeni është një formë sheqerit dhe përbën një nxitje shtesë të energjisë së shpejtë. Trupi juaj gjithashtu kërkon një dyqan mineralesh në mënyrë që të funksionojë si duhet. Farat e lulediellit janë një burim magnezi, kaliumi, seleni, zinku dhe hekuri. Secila nga këto ka përfitime shëndetësore të natyrshme. Magnezi ul presionin e gjakut dhe në këtë mënyrë zvogëlon shanset e një sulmi në zemër. Seleni mund të ndihmojë në riparimin e dëmit celular dhe të ngadalësojë në përhapjen e qelizave kanceroze. Ndërkohë, hekuri ndihmon për të shpërndarë oksigjenin për muskujt dhe zinku gjithashtu siguron sistemin tuaj imunitar, që i duhet një të rrituri për të mbrojtur kundër ftohjeve të zakonshme. Farat e lulediellit të mira për trurin. Shumica e njerëzve nuk e kuptojnë se farat e lulediellit në fakt mund të kenë një efekt qetësues për trurin tuaj. Kjo është për shkak të niveleve të larta të triptofanit të përfshira në fara. Kur ju konsumoni ushqime që kanë triptofan, ajo në mënyrë efektive rrit prodhimin e serotoninës në trurin tuaj. Nivelet e larta të serotonit ulin tensionin dhe krijojnë një efekt zbutës. Farat e lulediellit për një shëndet të mirë. Prirjet drejt fast foodeve dhe ushqimeve të cilat janë me përbërës jo të ushqyeshëm mund të kenë një ndikim të përhershëm në shëndetin tuaj. Shumë nga këto ushqime nuk sigurojnë një burim proteinash, karbohidratesh apo lëndësh ushqyese thelbësore. Një mangësi e fijeve dietike përkeqëson problemin. Duke ngrënë fara lulediellit rregullisht, trupi juaj mund të gëzojë një burim të pasur të mineraleve, ushqyesve dhe fibrave që ajo duhet të funksionojë si duhet. Nëse ju keni qenë në kërkim të një mezeje të lehtë, të shëndetshme dhe të shijshme dhe që mund të sigurojë energji, shtojini fara lulediellit dietës tuaj të përditshme.